أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآل آله وأصحابه أجمعين. Falenderojm Zotin e Madhruar, vetëm atë falenderojm dhe vetëm prej tij kërkojm ndihmë. Përshëndesim profetin tonë të ndershëm Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij, si dhe të gjithë ata muslimanë dhe muslimanet që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim që Zoti i Madhruar na ka nderuar shumë me muajin e shejt Ramazanit, dhe në këtë muaj ajo që bën veçantë këtë muaj të Ramazanit është agjërimi dhe shleximi i Kuranit. Ka dorë Zoti i Madhruar që prej shumë ibadeteve që ka caktuar për besimtarët musliman, nuk kalon vetëm një ibadet që të lodhemi me të, por Zoti i Madhruar ka dashur që të na jep shumë lloje të ibadeteve me të cilat na xhejmë qetësi dhe prej shpirtërore. Muaji i shejt i Ramazanit ndikon dy format e njeriu, një duke dobësuar një element dhe e dyta duke forcuar një element tjetër. Ajo atë të cilën e dobëson muaji i shejt i Ramazanit i njeriu është ona e pshore apo ona trupore, nuk mund të sundojmë mbi onën shpirtërore, dhe atë të cilën e forcon do thot forcon onën shpirtërore dhe forcon onën shoqërore, onën familjare e kështu me radhë. Zoti i Madhruar për gjitha krijesave që ka krijuar në këtë botë me ndërgjegje, e që janë tri lloj, me lajket, e gjenet dhe njerëzit, për këtyre tri lloj të krijesave Zoti i Madhruar dy të parat i ka krijuar vetëm prej një elementi. Do thot me lajket janë vetëm nga drita, e gjenet janë nga zjarri, dhe njerëzit janë prej dy elementeve, apo me thonë më mirë prej dy komponenteve. Komponenti fizik që ka bazën nga toka dhe komponenti shpirtëror që ka bazën nga qielli. Pra përderisa Zoti i Madhruar njeriu në ka kriju prej këtyre dy komponenteve, se cila prej tyne kërkon ushqimin e ti. Trupi ushqimin e kon nga toka, ndërsa ona shpirtërore ka ushqimin nga qielli. Ushqimi i trupit do thotë është nga toka, që është buka, uji dhe shumë elementet e tjera, ndërsa ushqimi shpirtëror është besimi në Zotin e Madhruar, dashuria do thotë për Kur'anin, dashuria për Islamin, dashuria për profetin alayhis salam, duat, dhikri e kështu me radhë. Pra në qovë se ne si musliman plotësojmë vetëm ushqimin e njërit element apo njërit komponent, pra vetëm ati trupor, nuk mund të ketë harmoni dhe qetësi, do thotë rahati shpirtërore. Po në qovë se vetëm onë shpirtërore japim edhe kësoj përparësi, atëherë prapë nuk kemi harmoni. Po të dyja onëve, dy komponenteve, duhet që të ipët ushqimi i adekuati tyne, pro trupit ushqimi nga toka dhe shpirtit ushqimi ajo që vje nga ligjet e Zotit Madhruar. Pra prej ligjeve të Zotit Madhruar është dhe agjërimi i muajt të shejt Ramazanit që ka një vlerë të veçantë, për të cilën ka thonë profeti juaj Muhammedi a.s. Ragi me enfu men edrake Ramadan walem jedu khulli gjenne, pra i malkuar, apo i përbuzur, apo i turpruar qofta i njëri, i cili e arrin muajt e shejt Ramazanit dhe nuk arrin me hinë gjenet. Do të thotë për shkak të vlerës të madhe që ka muaj i shejt i Ramazanit, me ato punë që mund të bëjnë nën këtë muaj, me lexim të Kur'anit, me dhikr, me dua, me agjërim, pra këto janë elemente që me të cilat na mund të arrijmë do të thotë shpëtimin te Zoti i Madhruar dhe xhenetin e tij, që është shpërblimi më i madh. Gjithashtu hadithi kutsi i cili flet për vlerën që ka muaj i shejt Ramazanit, Allahu i Madhruar ku thotë: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi", agjërimi është për mua dhe unë shpërblej për këtë. Pra, kur kanë folë dietarë komentin e këtij hadithi, kanë thonë, pse Zoti i Madhruar e përmeni vetëm për agjërimin, thasë agjërimi është imi. Pra, namazi nuk është për Zotin e Madhruar, zeqatja nuk është për Zotin e Madhruar, të thotë e shumë të tjera. Po me këtë deshti, Zoti i Madhruar më na thonë se kjo është një ibadet i veçantë, që bëhet me sinqeritet plot për Zotin e Madhruar, dhe shpjegimi tjetër që është, do thotë, nga komentuesit e këtij hadithi, kanë thënë se shpërblimi për agjërimin, do thot shpërblimi që rrjedh për agjërimit ka një konto të veçantë, dhe çelësia e asaj konte ka besimtari. Pra, shpërblimin e namazit, shpërblimin e shumë punëve të tjera, pra ka mundësi dikush ta merr nesër ditën e gjykimit, të cilët ti ke bërë zullum apo i ke bërë padrejti, ndërsa shpërblimin e agjërimit, pra nuk mund ta merr askush tjetër, po çelësia e asaj konto e ke vetëm ti. Do thot kjo është kuptimi i asaj na që Allahu i Madhruar ka thonë, agjërimi është për mua dhe unë shpërblej për këtë. E lusim Zotin e Madhruar që ta presim sa më mirë muajin e shejt Ramazanit, ta kalojmë sa më mirë me dua, me dhikr, me lexim të Kuranit, pasi që është dhe muaj i Kuranit, dhe çdo punë, çdo fjalë që e flasim dhe punojmë inshallah në këtë muaj, Zoti është razi dhe dakord me neve. Allahu na fal neve dhe gjithë besimtarët musliman.